Në doganën e përbashkët Shqipëri-Kosovë vazhdon kalvari pritjeve për qindra automjete të tonazhit të rëndë dhe transportit të mallrave. Drejtuesve të mjeteve u duhet të presin me orë, madje në disa raste edhe me ditë, për të kaluar kufirin nga Shqipëria në drejtim të Kosovës e për shkak të vonesave që krijohen për procedura doganore nga pala kosovare dhe skanimi automjeteve. Siç shihet edhe në pamje, radhët janë kilometrike nga Vërmica në Morin. Po, një fërmë rafë, hej. Po, pëse ka që rallë e këtë të prite? Se së punojnë, me bojë punu, s'ka një bojë me bojë galtë rallë. Kusë të punojnë? Nuk po punojnë. Po, këtë të gollë, më konë me punu, që të duk botë rallë. Në gana Kosovë, të? Po. Që së Kosovë? Ja, në kjo normal në filloj punë për orës 8, në vivisht për të tjerat. Pe orës 2 me nxizit. Jeni këtu në kujtë? Po, në rogë kena prim për punë skanerit me kryë skanerit dhe me hi për Kosovë. Vonese bërë, da? Po, po vën, zakonisht të në filloj në regullimi dokumenta më në orë 8, a të nën, për që të arsyu në prejshmi në rogë, mëse në atiri në nadjen rogë që me regullu letra për me hi për Kosovë. Normal, e sa që dhe me prindë po, që ka rrati, ka të bush? Po, ta shti kur ka munges, për shumë një fabrikë që o defekt, ta një vjen këtë rrata madhe, po, që është problemit e në Kosovë të në Lezhana, ta në është defekt, ta fabrika, ta një vijë kajtë të në Shqipëri për me morë, më fërnizu më shumë nësë me. Edhe pse zën pjesën më të madhe të shkëmbimeve tregtare, Kosova dhe Shqipëria, ende nuk po gjej një zgjidhje për të lehtësuar procedurat doganore në pikën kufitare të Morinës.